Për shëndetje miqë dhe ndjekës të kanalit, kuzhina e djalit me mu sët, nesër, gjithmonë, kena me përgatit sët. Ju e dini se zakonisht verës unë e bëj ushqime shumë të shëndetshme, mundohem, jo që bëj. Edhe tash po përgatisim se pari po i prejmë, do më thonë, në kësë lojë. Vetëm kësi lloji, jo më sh, me të holla. Ma shumë se dy kastraveca nuk besoj që na duhen. Largoj. Po ashtu vazhdojmë edhe me domaten. Domaten e prejmë në kësi lloji. Kështu. Edhe po ashtu tash edhe specin. Edhe specin e prejmë jo shumë të trash. Na duhet pak ma prerje ma e mirë, ja kështu. Jep shumë shije të mirë, shumë, unë e preferoj shumë. Ja, kësi loje. Tash, këtu kam makaronat, që i kam zi, kam shpërlo dhe i kam hitë pakës vaj. Gjithmonë makaronat për salata shkojnë kësi loje. Të dredhur, të themi, ashtu ne i themi bistika. Edhe i hedhim të gjitha, do më thonë, specin. E koq, po ashtu, kastravecin, turshi, jep shumë shijet mirë, domatet, dhe i hedhim pakës mise të konzervuar. Kështu. Hedhim majonez. Vërëm hëllaci. Pashtu edhe pakës këtë qapë, vetëm pakës, jo shumë. Hedhim një lugë të vogël veget. Po ashtu një lugë, apo të gjusë me lugë në fakt, sepse biberi bëhet shumë i tepërt, të zi. Oregano që jep shije shumë të mirë. Aromë, thejmë ashtu. Dhe një melmes që e kom zakonisht për mishkën, po unë e përdur edhe për të gjitha gjerat shkën shumë. Tash po i përzim. Po e bojmë një mix. Të këqyrë ma po bojmë në isen, a veç hajtë. Të provojmë. Na dolt, mirë, mos na dolt. Helojmë brez, kemë shka me bo. Të me përzim mirë. E tretim komplet. Po munohëm që tash me i servu. Gjithmonë thëmë po munohëm. Se na shtu nuk na del mirë. Kështu. Edhe pembulojmë krejtash. Valoj, mirë në ka dollë dhe rishtash. Shtëpëtim, në ashtë jemë gabim. A më shkon shumë verës, shumë.
Provojeni, sidomos për ata që kanë qef me pi, apo që janë kapijet alkoholike, ja u sugjeroj. Edhe ja, kjo ishte një salat verore, shumë e shpejt, shumë e shishme, shumë e thjesht. Pajdirit shumë që me ndishtni, mos harroni bone subscribe kuzhinë e Arialit. Deri në recetën e radhës, miru ta kufshim.